Pas propozimit të kryeministrit Edi Rama, kryetari i shtetit Bajram Begaj dekretoi pas mesditës emërimin e Zotit Taulant Ballën, postin e ministrit të brendshëm. Presidenti Begaj mori të hënën në mëngjes kërkesën zyrtare për emërim të Zotit Balla, pasi më herët kishte marrë edhe kërkesën e kryeministrit për shkarkimin nga detyrat të Zotit Bledi Çuçit. Sipas kushtetutës, dekreti i presidentit i vihet në dispozicion parlamentit, që brenda 7 ditësh duhet ta votojë. Të gjitha gjasat janë që në seancën më të afër të parlamentit, për shkak të rëndësisë lartë që ka posti i ministrit të brendshëm, deputetët të votojnë dekretin e ri për ndryshimet në qeveri.